Komisioni i disiplinës në Federatën Shqiptare të Futbollit i është përgjigjur me një vendim ekstrem dhunës ndaj Besnik Çelës në Ballsh. Bylësi përjashtohet nga kampionati kombëtar i futbollit duke zbritur një kategori më poshtë, pasi dështoi në organizimin e ndeshjes dhe përmbushjen e përgjegjësive. Nësa ish presidenti Besnik Kaplana i prejashtohet për nga aktivitetet sportive, përsa i përket ndeshjes disiplina vendosi që ta fitoj laqin në tavolin 3-0. Besni Kaplana i akuzohet si dhunës e ushtruan dhe i të sektorit të garave në FSHF. Besnik Qela u godit me sendet të forta në kokë në balsh pas në deshjes me lachin, dërsa pas mjekimeve në spitalin e fjerit bëri kalzimi në komisariot për kaplanajn, i cilë u dërzua sot duke deklaruar se nuk e dinte që ishte në kërkim, por as kjo nuk arriti që ta shpëton të balshin nga dënimi ekstrem. Vendimi disiplinës ishte par nga FSHF, pasime një her pas incidentit e reagoj ashpër duke mos prejashtuar dhe ndërprejën në e garës, nëse nuk do të kishte dënimet e ashpër nga organet e drejtsis. Gjithashtu që atë mbledhjes disiplina vendosi pezullimin deri në fund të aktivitetit për zyrtarin e Vllaznis Sarmir Grima për sjellje si jo sportive ndaj zyrtarëve të ndeshjes në sfidën me Partizanin. Nuk kanë munguar dënimet edhe për Tiranën, Kuksin, Besën, por edhe Vllaznin, me nga 50000 lek gjop për sjellje si të gabuar të tifozërive.